Albert Lusha. Zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbollit janë mbyllur me një tjetër skandal, ku paregullësit që shoqëruan gjithë fushatën justuan një tjetër në momentet e fundit, duke shndëruar gjithë procesin në një farsë. Report Televizion ka zbuluar mekanizmin mashtrues që është bërë me katër emrat e fundit në Komitetin Ekzekutiv. Pas raundit të dytë të votimit për katër anëtarët e tjerë të Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, pasi pesë të parët dolën nga raundi i parë, fitues u shpallën Bardhyl Mëngjozi, Edvin Libohova, Engelet Alibeaj dhe Edmon Spahiu, me emrin e fundit që është ndëruar me kandidatin Kristian Gjidoda, që ka kërkuar rinumërimin e votave duke pretenduar se ishte më shumë vota se Edmon Spahiu. Mashtrimi është bërë nga sekretariati i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe këtë e konfirmon edhe kryetari i Komisionit të Votimit, Kastriot Gura, që flet ekskluzivisht për Report Televizion. Votimi që ndron që rinumërimi i votave është bërë korrekt, ndërkohë që ku janë hedhur të në sistem, sekretaria aty e PSHP-s, ka bërë një këpim dhe nuk ka hedhur numrin real të votave. Zotria në fjallë ka bërë një kërkesë, do mbyrë komisionin dhe do vlerësoj kërkesën. Ai gjikondi që Gjidodaj, po, është provuar faktikisht në komision që duhet tjetë antari i komitetit ekzekutiv. Dhe më thonë, ai është aktualisht, në listë nuk rezulton, por në fakt është. Në fakt është. Vetë kandidati Gjidoda ka thënë se është bërë rinumërimi dhe fitues ka dalë ai, me 17 vota, ndërsa Edmond Spahiu rezultonte me 14 vota. Kështu, nga Komisioni Numërimit është seriuar se deri të hënën do të bëhet një proces verbal që do të zyrtarizoj Gjidodën si antar të ri të Komitetit Ekzekutiv.